Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit ka rikthyer çmimin Lumo Skëndo në 72 vjetorin e ndarjes nga jeta të Mithat Frashrit me qëllim ndërtimin e një institucioni gjykimi mbi veprën më të mirë publicistike, eseistike apo historike përmes antarëve të jurisë të çmimit. Ky çmim ka një histori sepse është dhënë më përpara nga Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë, por vjen tashmë i formatuar nga Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit me synimin që ky çmim të kthehet në një traditë të mirë dhe në një institucion të rëndësishëm. Mithat Frashi është një personalitet i madh i historisë dhe i kulturës shqiptare, që ka jetuar dhe ka gdhëndur me penën e tij dhe me veprimtarinë e tij katër periudha të historisë më të rëndësishme të Shqipërisë. Ndërsa çmimi rikthehet, biblioteka e një prej emrave më autoritar të kulturës në vend do të rimarrë tjetër vëmendje. Si bibliotekë kombëtare ne jemi në fazën e avancuar të rikrijimit të bibliotekës tij personale. Shumë interesante. Një fatkeqësi ka pasur anë saj të mirë që të ruhet kjo bibliotekë, sepse Lumo Skëndo pasi iku ju sekuestrua një pjesë e madhe e librave. Shembulli i tij si autor, studiues e publicist e kaloi botimet nëse kihet parasysh integriteti dhe karakteri i tij. Ato që shkruan ai e mishëron edhe vetë, duke qenë se përfaqësoi një departament dhe një fakultet të shkencave humane në Universitetin Evropian të Tiranës, ne jemi gjithmonë në kërkim të përforcimit të këtyre vlerave dhe të këtyre botimeve, për gjetur mënyra se si ti valorizojmë më tepër edhe ti kthejmë në vëmendje të interesit publik. Pak përpara po bisedonim pak me studiuesin e nderuar zotin Uran Butka që lipset të kemi bashkëpunime institucionale për të promovuar jo thjesht evente, por për të gjeneruar le të themi përmbajtje të reja. Si antare jurie, dhurata sheri u ndal te kriteret që do duhet të përcaktohen për të ruajtur nivelin e Lumo Skëndos, pseudonimi Mithat Frashi, ndërsa Durian Koçi, te roli i tij në historinë e kulturën e vendit.